Ky komision po t'i hapësh mirë letrat dhe të shikosh vendimet që janë kuvendi, ka marruar dhe mandati, këti që ishte thritur sot. Atë që kam votuar 50 deputet të opozitës, përstajt bë opozitës bashkuar bashkë me aleatët, ata nuk janë thritur, dhe këtë nuk kanë komision të bërë vetëm nga Rama, me antarët që do Rama. Se Grida Dume nuk vjen dot sot atje në komision sipas gjas, sepse në Kola nuk është më deputet. Ndaj që u mendoj që zëvendësimet i vendos opozita, nuk i vendos shoku Rama, ndaj që mandati ka marruar sepse u shtyr me 30 ditë, komisioni nuk u votuar, po të mbani mend ju seancat e fundit. Prandaj që çka komisioni bllokuan ne sot, kur nuk ka një komision me mandat kuvendit, se dhe do ishte diskutim kot, pas të diskutim kafe, dhe kush ishte antar i komisionit. Pra, te po diskutojmë, për në qofë se do të kishin dëshirë për të bërë një reformë zgjedhore, unë mendoj që pa tjetër që 50 deputetë opozitës që përfshi dhe talatët që ka Partia Demokratike, kanë qenë ndryshe, kanë një zgjedhje tjetër përsa i përket përbërjes së komisionit të reformës zgjedhore. Në qofë se pastaj Edi Rama do të zgjidhe me njerëz të vet, dhe të zgjidhe, nuk kanë nevojë pas sepse bën ftesa, sepse thon po bllokojnë komisione. Ta bëjë zyra vetes Elia Pses dhe kaq më u pafshëm këtë punë. Por Oerd Bulybashi, Dhurata Çupi, Ervin Seljani, të merat të cilët janë mandatuar nga 50 deputetë, nuk janë ftuar sot marrin pjesë. Atëherë kush është komisioni që nuk u la të merrin pjesë ose që bllokimin? Pra nuk kanë marrë një ftesë edhe antarët, po thonë, ndër të tjerë. Absolutisht, jo, pra, janë gjithë, mund të ketë vajtë, më shpejt ka vajtë ftesa Gridës, si ishë antarë, se sa këtyre tjerëve të ri që ka vendë votuar 50 deputet. Por e para, njërë që është aja, është elementarë, nuk ka mandat me këtë komision. Pra, duhet gjithë, edhe njëherë për të ngritur komisionin, duhet gjithë të kalojnë parlament, sepse komisionin e reformës zgjedhore të njëra kalojnë parlament, mandatohen parlament. Edhe këti të kishë në 30 shtator, më në dikur në shtatorit, dhe pasë të është të dinë 5 shtator, ka që ishte, s'ka më mandat, ma 5 shtator i këti nuk ka më mandat të komision.